Gjithashtu prej asaj që është shkak me të ashtu Allahu për furnizimin, risku me të ashtu, është me dhonë. Këto sënim kërkon atëm. Në asti trajtim për këtë punë sënim. Apo? Veç të Allahu Gjalla Gjelali Huapim. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Thalathun uqsimu alaihinna." Për tri sene ju betoj. Ju betohem. Ai s'ka më betu. Po atë heq atu të mbili ta dëmit atë. Duhet të çurtu betu mi heq. Sai e ka natyrë ka me dasht numrin apo e dan fort numrin e dan. E ka thon pejgamberi son betohem. Domos më thon pasha Allahun subhanallahu. Muhammed e zonë për i betuat, vallahi, ma në kasamalu abdin min sadaka, nuk paksohet, nuk paksohet, pasunia të dhonë, kur, une për ju garantoj, për i bëj bepe këtë punë. Mështot e Allah, mështot, njësja fizeqatit, sa njerëz, o kësha dhonë, vallaj, po, qka po? Po ti jepe për më të ushtu, ty o Allah, si sa të fukaran, Allah, ka më ngija, dhe i dhati, ose si dhati, dhe, apo marash? Atje ku kemi i quë ti, nëse ti si qëni qëndi kusht tjetër, së më rëndësia e punë. Andaj Allahu Gjellë Vala ka thonë, khudh min emualihim, sadekaten, men nga pasunet tine, sadok, qka në vëmë të? Të zekihim, që u ashtan, zeka është mushtu, zekat është mushtu, nuk ka mu paku. Andaj kur themi, pa edho zeqatin, dhe më thonë, peshtej pasunin. Arabisht zekat është me shtu. Që zeka është në ma, me shtu. Nuk kam e pakua për. Asë nuk kam e dhonë, ja. Zeka nuk kam e dhonë. Me dhonë është të të shkrije në arabisht. Në arabisht që e zekat, veç një kuptime ka. Kryesor, ka të kuptime tira, po kryesor e ka, e në ma, mu shtu. Dhonë, je për zekatit, dhe me dhonë, shta e pasuninë. Që kja është? Shta e pasuninë. Pastaj sa më shumë tjapsh, të shtuat, apë. Madje, dhënja është për sebepeve që e përjetësojnë pasunjetën, e merë në veti, qëta që i këdhënë tënë. Qëta që i këdhënë. Përëndaj, ajë që jepë, ka depunu në ahiret. Ato që i keshë zu, e ke hargju në dunja. Êshtë sebep, jepë Allah, jepë që t'ka jepë, zote gjellë e uale, ndaje, t'jepë Allah të varë e këtanë. Nëse ka garantu pejgamberi s.a.s. Madje, Allah ma interesant, Allahu Gjallahu Ala në qëfar mënyre po të nëzit me dhonë, vëllaj veç në dopt. Edhe në ka prejkë dunjaja bajegi të dopika që dhe qëtirove mi ka pakëse, me konë e pasër, zemrë si duhet. Qëka i thotë këtja jeti, Allah? Qëka bëndë të mi këtë jetë? Qëka Allahu qëka thotë? Men dhe ledhi ju kërridu Allahe kardën hasenen, fe ju dha i fehu lehu adafen këthira. Allahu po thot, kush është ai që jep Allahut barq, e Allahu me këshon fish me ja këthu japtën. E qëka i bim jep Allahut barq? Allahu po thot kuptimin, tash në klapa, apo e ka qujt barq, kudo që t'japsh për mu, ta në gjeqi ta kom barq, me ta këthu. Subhanallah. Po pasunin e ti, ai ta ka dhonë, ti e jep dikun, ti mu shpërbli, ai po ta kom barq robijan. Unë ku t'japsh ti, ti jap ku dush, ka të kishë që jepsh ka jap, sa problem, ku do që ti jap, sa ti jap shti, të kam bërqë, subhanallah, po ku, na i këna bërqë Allahot, a bo, a në kaj bërqë një vetë qëka? Jo, Allah, bo. Po aj po e merë për sipër, po me në nëzit, me në livrit, nga jo frika e umbe pasunist, nga kopratësia me të leviz, po e merë edhe këtë Allah Gjellewala, bërqë, veç ti jap, apëton, bërqë për kamë, fe ju dha i fe hu, le hu, ad afen këthira, veç bërqë, me thonë Allah Gjellewala, mi aftu me të lëbitë, veç bërqë, me thonë, së mi aftu me kaqë, fe ju dha i fe hu, le hu, lëzi, me veshë me zamër, fjallë të Allah Gjellewala, me i ashtu ati, shumë fish e shumë fish, bërqë për e merë, pasaj për të garantanë që kome ta këthy, jo një me një, jaja, të Allah s'ka një me një. Në asë një situatë s'ka një me një. Janë një spejdhejt e me numra din 700 është. Masë 700 s'ka më numra. Bigajri i hisabit, thëtë Allah Gjellewala. Pa logaritë të një është në tonë, apër. E më rëvesh? E po?
me 10 janë isëm. Apo, sa ma i lekshti e ti, qashtët edhe ka 10. Sa ma i prejmë, apo, ma godec, ma shumë e rritëm naftën. E me numrat kalcojmë të në 700 naftën. Se mas 700, zdim e në gjeti mua, apëtën. Kë nuk është 700, në thëmë në 800, jo, jo. Kë 700 është më tepër për kuptim të asaj, në mëhon të pafundësisë së mundësisë numerike, apëtën. E kuptove? Në mëhon, sa dini me në gjej jo, qa është logaritë që ti këthej, apëtën. E kur zdini me në gjej mu, unë e vazhdoj halami u dhonë, që ata i thëmë bigajri hesab, apëtën, pa hesab. Krejt format që dikur të konsultantë, nëse investon këtu, 2% shtuat, apëtën, 3%, 10% në që në mëhon. Allahu gjerë në levela pëhët, 700%, apëtën. Apo. Nëse ti, andaj, këtu jenë sebepe vëllaj të arta, kush i kuptan, apëtën, kush i ndërmer të sebepe të furnizimit, apëtën.